Rënojat e kishës shekullore të Shëngjonit në fshatin Rashkullaj të Gruemirës në Malsinë e Madhe u mbushën me besimtarë katolik, duke shënuar kremtimin e 13 të martave të shnanohut që i paraprin ardhjes së festës së Pashkës. Arqipeshvi i Shkodrës Angelo Masafra kujtoi se edhe gjatë komunizmit në fshehtësi besimtarët janë lutur në këtë vend të shenjtë, ndërsa pohon se një familje muslimane e ruajti kishën e Shëngjonit për vite me radhë. Gjithashtu, zot Masafra uroi besimtarët musliman për muajin e shenjtë Ramazan. 13 martë dedikuar shënandohut është një ecje shpirtërore e besimtarë që bëjri këtë tradita o tradita që shkojnë në Laçë, kështë shëntërë kryesore o këto besimtarë që vinë sot edhe me shi kanë ardhur. Shtaj, këto renojat janë vërtetë të mrekullueshme, janë renojat e kishës sonë e monasterit të Bendektin, duke shkuar se në kohën e komunizmit zotin nuk e lutëshin. Atëherë njërë se kanë shkuar, kanë ardhur, si shkojshë në shënandohut në qetësi. Si familja këto musulmane që para se të zbuloshu ne, 2001 që këtë ambient, a i ka pasur kujdes, e unë vërtetë edhe kam dërgur urime për fillimin e Ramazanit. Mes mbeturinave, kjo është rruga amortizuar që duhet të përshkojnë besimtarët e krishterë sa herëshkojnë për të lutur në kishën e Shëngjonit. Arqipeshvi Masafra i bëri apel Bashkisë së Malsisë së Madhe, por edhe Ministrisë së Kulturës që këto zona me objekte kulti të hershme të mos lihen në harres, si dhe të bëhen gërmime arkeologjike. Duhet një kujdes më të madh. Unë jam duke menduar që të filloj të rikuperoj të një mur se kemi gurë bollë, por duhet që në të ardhmen këtu kisha së bashku me shtetit, me Ministrinë e Kulturës, të bëjë diçka, sepse këtu ka nevojë për të gërmuar, për të di çfarë ka, dhe me bërë fotografi me këto rrezet, se është një pasuri. Ky manastir benediktian daton 9 shekuj më parë dhe është një dëshmi e gjallë e bashkëtesës fetare të banorëve të zonës, të gjendur përballë kushteve të ndryshme historike.